Në fund tek pjesës ungjillore të kësaj të dielës të parë të kohës së Kreshmeve në vitin A, thuhet diçka shumë e bukur, shumë e dashur, se Jezusit ju ofruan engjëjt dhe i shërbenin. Por na duhet ta shohim më poshtë bukurinë e këtij rreshtit, sepse ungjilli na thot më parë se Jezusit ju ofrua tunduesi. E imagjinoni se si kur djallin e rren mendja se mund të tundoj edhe Jezusin, Zotin pra që nuk mund të tundohet, imagjinoni atëherë se si ai vjen të na tundoj të gjithëve, ne që mund të na tundoj, mund të na bëj të bijem në tundime. Por për të kuptuar më mirë këto detaje ungjillore, na duhet të bëjmë një parashtesë shumë të rëndësishme. Fal një tradite shumë të lashtë në Kish, leximet liturgjike të dielave të kohës së Kreshmeve janë të përzgjedhura me shumë kujdes. Veçanërisht kjo vlen për vitin A ku jemi. Kjo traditë e ka zanafillin e saj me lindjen e katekumenatit në Kish. Si thush, me syrin sidomos ka katekumen, pra ka ata të rritur që do të pagzoheshin në natën e Pashkëve, Kisha i përzillte me kujdes leximet liturgjike në mënyrë që këto lexime të bënin si punë katekezash të fundit për ata që ishin e eci drejt pagëzimit që do ta merrnin pra natën e Pashkëve. E në fakt secila prej të dielave të kësaj kohe të Kreshmeve, sidomos ato të vitit A, kanë nga një tematikë shumë të rëndësishme për jetën e krishterë. Leximet e sotme, gjithmonë leximet e dielës së parë të Kreshmeve, kanë në qendër realitetin e tundimeve të ndryshme që i keqi sajon në jetën e besimtarit. Djalli ekziston dhe tundon. E tundimi i tij madinak është bile kur mundohet na mbush mendjen se nuk ekziston dhe nuk tundon në mënyrë që të veprojë pa u vënë re. Shkrimi i Shenjtë flet shpesh për djallin dhe për tundimet e tij. Libri i Siracitit madje thot: "Biro, nëse do t'i shërbesh hyjit, qëndro në drejtësi e në frikë dhe përgatite shpirtin tënd për tundim." Si thush, përgatite shpirtin tënd për tundim, i thot Kisha atyre që dëshirojnë të ndjekin hyjin, pra duke filluar jetën e tyre si të krishterë me pagëzim. Djalli për shkak të krenarisë së vet e humbi parajsën, e nuk din të bëjë tjetër përveç se keq. Prandaj Jezusi e quan pa mdyshje i ligu, i keqi, vrastar njerëzish shysh në fillim, rrena cak dhe babai rrenës. I theksoj këto detaje sepse për kufizimet të tilla, të cilat i bën biri i hyjit për djallin, duhet të bëjnë të mendohen fort ata njerëz që merren me rite satanike, me magji të tjera të ndryshme, sepse nuk do të dalin kurrë të fituar prej tyre. Kush hyn në pakte me djallin gjithmonë del i humbur, herët apo vonë. E zakonisht humbja është tragjike. Megjithatë, e dim se djalli vërtet humbi pra pafajësinë e tij, por nuk humbi inteligjencën e tij, sepse ka një inteligjencë shumë më të madhe se jona, edhe pse e përdor keq. E ne gabojmë edhe vetëm duke hyrë në bisedë me djallin, po hymë bisedime me të dorë se të dalim fitimtar. E pam leximin e parë se si Eva e bën këtë gabim bie në kurthin e djallit dhe nuk diti të dilte fitimtare. Ky gabim i saj do të provokonte rënjen në mëkat. Për të filluar këto bisedime me Evën e me gjithë ne, djalli nuk përdor gënjeshtrat e drejt për drejta, por përdor ato gjysmë të vërtetat. Evës për shembull i thot: "Vërtet hyj ju urdhëroj që të mos hani prej asnjë pemë të kopshtit." Nuk i thot shko të ha nga kjo pemë e kopshtit që ishte ndaluar me urdhër të Zotit, por i thot: "Ju urdhëroj të mos hani asnjë." E Eva filloi të thoshte: "Jo, ne i ham gjitha, por vetëm një", etj. Dhe bisedimet filluan dhe e dim se si përfundon. Jezusi në Ungjill prandaj shfaqet shumë i prerë në mënyrën e të kundërshtuarit djallin. Taktikat e djallit janë shumë të tërthorta, shumë të holla, shumë dinake, por qëllimi i tyre është na largojë prej Zotit. Jezusi prandaj është shumë i prerë. Nuk duhet ta trajtojmë djallin si një mik, si një shok që tek e fundit ndonjë të mirë do të na bëjë. Jo. Ungjilli i sotëm na bën të shohim shumë qartë se taktikave të tunduesit, pra djallit, u kundërvijnë prerëzi taktikat e Jezusit. Siç kishte provu me njerëzit e parë, ashtu bën edhe me Jezusin. Djalli përdor mashtrimin e gjysmë të vërtetave për të hyrë në bisedime me të. Për shembull, nuk i thot ti nuk je biri i hyjit, por nëse je biri i hyjit, bëj këtë apo bëj atë. Por në gjitha rastet Jezusi ja prej shkurt. Edhe që është më interesantja, Jezusi gjithmonë citon Shkrimin e Shenjtë. Sa metodë bukur kjo e Jezusit për t'i ikur tundimeve të këtij të keqi. Unë personalisht kam bindjen se disa fraza të Shkrimit të Shenjtë që na kujtojnë në çastet e tundimit, disa porosi të ndonjë rrëfyesi apo drejtuesi shpirtëror,
ndonjë shprehje e bukur shpirtërore që mund të kemi lexuar apo dëgjuar diku, janë si nxitimi i Zotit, nguti i Zotit për të na ardhur në ndihmë që të shmangemi kurtheve të ligut, të presim shkurt bisedimet me djallin e të mos i japim kohë që të na tërheqë në të keqe. Djallit Jezusi i përgjigjet thamë duke cituar shkrimin shenjtë, kur djalli i kërkon Jezusit që të shndrojë gur në bukë për të fituar bukën e gojës, siç themi ne, Jezusi citon shkrimin shenjtë ku thot: njeriu nuk jeton vetëm prej buke, por prej çdo fjale që del nga goja e hyjit. Pastaj djalli e kuptoi se Jezusi citoka shkrimin shenjtë për ta kundërshtuar, e fillon ta imitojë edhe ai. Me drejt ndokush ka thënë se djalli është si majmuni i Zotit, pra përpiqet ta imitojë. Në fakt, e merre çon në majën të tempullit dhe i thot: nëse je biri hyj hillu poshtë, sepse shkrimi i shenjtë thot për ty hyj do të urdhëroj engjëjve të vet, dhe ata do të mbajnë para duarsh që këmba jote të mos vritet në ndonjë gur. Citon pra një psalm. Si ti thoshte, hidhu edhe provoje nëse të do, o ati. Si nuk e dash ka ati, Jezusi është i bindur për këtë, nuk ka ndërmend ta vërë në dyshim një dashuri të tillë. Prandaj mashtruesit i përgjigjet duke cituar mirë shkrimin shenjtë dhe Jezusi shton: por se shkrimi i shenjtë thotë edhe mos e sprovo Zotin, hyjin tënd. Ky parim i Jezusit, pra parimi i dashurisë së pastër, mëson se edhe citimin e shkrimit shenjtë duhet ta bëjmë në mënyrë të saktë e jo ta përdorim për hile e për qëllime personale. Pastaj djalli përpiqet të duket si i gjithëpushtetshëm para Jezusit. E çon në majët e një mali shumë të lartë dhe i thotë: të gjitha këto do të jap ty nëse bie përmbys para meje e më adhuron. Por kjo gjithëpushtetësi e djallit është vetëm fasadë, është e rreme, sado që mund të duket e vërtetë. I gjithëpushtetshëm është vetëm Zoti. Neve na duhet vetëm të jemi të prerë, e të mos i besojmë kësaj fasade të rreme të djallit, e të mos e lkundim besimin në Zotin e gjallë. E i prerë është treguar edhe Jezusi kur i tha: iko djallë, sepse shkrimi i shenjtë thot: adhuro Zotin, hyjin tënd dhe shërbej vetëm atij. Kur i thot iko djallë, atëherë djalli e la. E këtu dalim tek ai rreshti që e cituam fillim. Djalli e la dhe ja u afruan engjëjt dhe i shërbenin. Mua personalisht thash më pëlqen shumë ky rresht, sepse mëson dy gjëra shumë të rëndësishme. E para është se djalli e la Jezusin dhe u largua nga ai. Thot shën Jakobi në letrën e tij: nënshtrohuni hyjit, kundërshtoni djallit dhe do të largohet prej jush. Djalli largohet herët avon, sepse ka pushtetin e kufizuar nga gjithëpushtetësia e vërtetë e hyjit. E dita gjashtë se pranë Jezusit u afruan engjëjt dhe i shërbenin. Thoshte Shën Piu nga Pietrelcina: engjëjt na e kanë lakmi se mund të vuajmë për hyjin, sepse hyji meriton të vuajmë për të. Djalli deshi ta mashtronte Jezusin duke i premtuar se engjëjt do të shpejtonin t'i vinin në ndihmë nëse ai pranonte të hidhej nga maja e tempullit. Por Jezusi e dinte se engjëjt nuk janë ashtu krijesash, janë krijesa të dashura, e nuk është e drejtë të ndosh e të mërzitesh me prova ndaj hyjit të gjallë, të cilit ata i shërbejnë me besnikëri e dashuri të pakufishme. Engjëjt, Jezusi e dinte mirë, joshen vetëm nga dashuria që tregojnë për hyjin. Vetëm në këtë pikë ata edhe ne mund të na afrohen e të na shërbejnë me lutjet e tyre, me ndërmjetësimin e tyre në dobi të shërbimit tonë.